katër gjumashët e horoskopit i përkasin këtyre shenjave. Kur vjen puna tek orët e gjumit, jo të gjithë kemi nevojë për të njëjtën kohë. Duhet thënë se për disa persona gjumi është më rëndësishëm sesa për disa të tjerë, çka do të thotë se për ata të cilët gjumi është prioritet, pak rëndësi ka se çfarë punësh njihen përgjysmë. Ndërkohë që për pjesën tjetër gjumi është i pari që eliminohet nga agjenda kur vjen fjala për të përmbushur të tjera gjëra. Ndoshta do t'ju duket e çuditshme, por horoskopi ka të bëjë shumë sa u përket karakteristikave kryesore që ka çdo shenjë, edhe kur fjala vjen te pjesa e rutinës, siç mund të jetë gjumi. Dashi, ata janë persona të cilët kanë nevojë për gjumë, sidomos përpara ngjarjeve apo festave në të cilat marrin pjesë. Dremitja e ndihmon të duken të freskët dhe energjik deri në mbrëmje, kështu që kur kanë ndonjë aktivitet të rëndësishëm për të bërë, njerëzit në këtë shenjë horoskopi marrin një sigjum përpara. Demi, që të jenë produktiv, gjumi i drekës është shumë i rëndësishëm për njerëzit e kësaj shenje të horoskopit. Sidoqoftë, ky gjumë është gjithmonë i përfshirë në agjendën e tyre ditore. Shigjetari, si njerëz që i duan shumë aventura dhe pëlqejnë udhëtimet, është e natyrshme që shigjetarët kanë nevojë për më shumë gjumë. Përmes gjumit ata zëvendësojnë lodhjen e tyre, duke qenë se lëvizin gjithmonë nga një zonë te tjetra. Ndërsa, tet shenjave të tjera të horoskopit gjumi ju duket humbje kohë. Peshqit, për peshqit gjumi është një mënyrë shumë e mirë për të përballur me emocionet e tyre. Me pak fjalë janë gjumash emocional. Ata pëlqejnë të flenë kur janë të lumtur, të trishtuar, të pafrymëzuar dhe kjo ndikon pozitivisht në humorin e tyre. Gjumi është shumë i rëndësishëm në rutinën e tyre të përditshme dhe në mëngjes janë gjithmonë me vonesë. Për më shumë video të tjera, mos harroni të na bëni like dhe subscribe në Gota News Albania.